Shpejtësia skëtër të jetë çdo limiti të lejuar që do të ishte e denjë vetëm për skenarët e filmave aksion, i mori jetën një vit më parë 5 personave. Ngjarjet përsëriten duke lënë pas njolla të errta në rrugët që përgjaken për hir të një parakalimi të gabuar apo manovrave të shkujdesura në timon. E tillë ishte ngjarja e 26 gushtit të vitit të kaluar, ku mbyllën syt 5 persona në pamundësi për të shpëtuar plagëve të marra nga përplasja që rezultoi fatale. Si çdo ditë, Bardhi Proda, babai i tre fëmijëve, mori rrugën nga Saranda për të sjellë pasagjerë drejt Tiranës, rrugë të cilën nuk e përfundoi dot, në zonën e qafë Muzinës, një foristrate tipit Land Rover, e drejtuar nga 25-vjeçaria Regina Çelhaka, i breu rrugën furgonit me një shpejtësi që kalonte çdo limit. I gjendur në befasi, Proda kreu disa manovra për t'i shpëtuar përplasjes me mjetin Land Rover, por furgoni doli nga rruga dhe ra në një gremin në 25 metra lartësi. Minutat e tmerit shkaktuan kaos mes të pranishmëve. Vetë shoferi i furgonit, 51 vjeçari Bardhi Proda, humbi jetën në mënyrë të menjëhershme. Çifti Fiqiri dhe Drita Korça, 77 dhe 72 vjeç, gjithashtu nuk i mbijetuan dot plagëve të marra nga rrëzimi i furgonit në Kremin. Pak minuta pas ngjarjes mbyllën syt edhe një çift turistësh nga Ukraina, të cilët kishin zgjedhur të pushonin në bregdetin shqiptar. Tetiana dhe Oleksandr Fedjaeva, 48 dhe 53 vjeç, humbën jetën mijëra kilometra larg vendlindjes së tyre, nën hijen e pakujdesive që ndër vite dominojnë qarkullimin rrugor në Shqipëri. Për të nxjerrë trupat nga mjeti, u desh ndërhyrje arzjafiksve pasi dyert e furgonit ishin të shtypura krejtësisht dhe nuk mund të hapeshin. E vetmja mbijetuar që arriti të nxirrej gjallë nga furgoni ishte Greta Daberdini, 25 vjeç, banuese në Tiranë. Ajo ishte shtatzan dhe fatmirësisht së bashku me beben u dërguan drejt spitalit të Gjiro Kastrës si është rrezikut për jetën. Foristrada Land Rover drejtohej nga 25 vjeçaria Regina Çelhaka, e cila po udhëtonte drejt Sarandës së bashku me mikeshat e saj, Ana Koskovila, 23 vjeç, dhe Giulia Parini, 22 vjeç banuese në Itali. Të treja ishin nisur drejt Sarandës ku do të frekuentonin plazhet e bregdetit, vetëm pak orë para aksidentit. Të rejat kishin postuar edhe disa foto me automjetin Land Rover dhe duke se euforia e çastit bëri që limitet e shpejtësisë të tej kaloheshin ndjeshëm, duke rezultuar fatale e duke çuar drejt mortit plot 5 familje. Tre vajzat morën lëndime dhe u dërguan në urgjencë drejt spitalit dhe arritën të mbijetonin plagëve të marra. Katër ditë pas aksidentit, Regina Çelhaka doli nga ambientet e spitalit në gjendje të mirë shëndetësore dhe u transportua pranë institucionit të ekzekutimit të vendimeve penale në Tiranë, pranë burgut të grave. Trupi gjykues vendosi masën e sigurisë burg pa afat për 25 vjeçaren. Miq dhe të afërm të Çelhakës u shprehen se nuk ishte faji i saj që ndodhi aksidenti tragjik, mirë po nga ana tjetër të afërm të shoferit u shprehen se viktima Bardhi Proda e bënte atë rrugë për gati 20 vite dhe nuk ishte gabuar kurrë. Sot një vit më parë, ish presidenti i Republikës Ilir Meta reagoi në lidhje me aksidentin tragjik të ndodhur në qafë Muzin. Në një njoftim për mediat, Meta i shprehu ngushëllimet më të ndjera dhe solidaritetin familjarëve të tyre, ndërsa theksoi se policia rrugore dhe çdo strukturë tjetër përgjegjëse të marrin çdo mas efektive për parandalimin e aksidenteve kaq të rënda që fatkesisht po bëhen kaq të shpeshta në rrugët e Shqipërisë. Një apel i fortë vinte nga presidenti për të gjithë qytetarët për të udhëtuar me shumë kujdes dhe të shmuar përgjegjshmëri të lartë në drejtimin e automjeteve, në mënyrë që të tilla tragjedi tronditse të shmangen në të ardhmen. Por si paraqitet situata sot, rrugët e vendit janë përgjakur nga aksidente të shumta përgjatë javës që lan pas. Në total janë regjistruar 5 viktima, teksa duke se as postoblloqjet e policisë nuk kanë dhënë rezultat. Ngjarja e regjistruar në Mirdit ku humbën jetën 2 persona dhe një tjetër mbeti i plagosur është më e rënda e regjistruar. Bibil Zaimi ishte duke lëvizur në këmbë kur u përplas për vdekje nga një makinë në qytetin e Fierit. Mjeti drejtohej nga Ervis Koçi, i cili u regjistrua nga policia. Në zonën e Kodrës së Diellit në Tiranë po ashtu u regjistrua një aksident i rënd ku plagosën 2 persona dhe një tjetër humbi jetën në spital. Elin Tagaro humbi kontrollin e mjetit dhe përplasi personat në fjalë, ku 60-vjeçari Beksan Hyseni humbi jetën.
Mëngjesi 20 gushtit rezulton më tragjik u javës që lan pas, ku 3 persona mbetën viktima, 2 prej tyre në Mirëdit, ku drejtuesi humbi kontrollin e mjetit duke përplasur me barierën anësore. Si pasojë e përplasjes, 2 pasagjerë mbetën të vdekur. Gjithashtu në lagjen Çelepis të Beratit, një automjet përplasi një të moshuar që po udhëtonte me biçikletë. I aksidentuari u dërgua me urgjencë në spitalin e qytetit, ku nuk mundi të mbijetonte plagëve të mëra.